Të vjojmë bisedën tonë, unë do doja të shkonim në një tjetër qendër votimi, në qendrën e votimit numër 46, e cila ndodhet në zonën e Vasil Shantos, në mos gaboj tek shkolla Vasil Shanto, është Gisela Çota. Gisela, të përshëndes, nuk e di nëse ka filluar apo jo procesi i numërimit të votave në këtë qendër votimi dhe numërimi vjesë. Po, Lili, në fakt, procesi i votimit ka nisur zyrtarisht në orën 1:49 minuta, ashtu siç mund ta shikojmë edhe nga pamjet, janë të pozicionuara 7 grupe numërimi, të cilët janë angazhuar për të hapur dhe numëruar 96 kuti të votimit që i përkasin kësaj zone, e cila është ndër më të mëdhat në kryeqytet me 69.000 votues të regjistruar në këtë zonë. Sa kuti ishin aktualisht po bëhet numërimi. Po? Sa kuti ishin gjithsej? 96 kuti, Lili. Aktualisht po bëhet numërimi i fletëve të votimit për subjektet politike, në fakt, ndërsa procesi i numërimit të votave për kandidatët ende nuk ka nisur. Ashtu siç mund ta shikojmë edhe nga pamjet, procesi po zhvillohet në prani të komisionerëve, zhvëzhguesve dhe përfaqësuesve të forcave politike dhe në përfaqësuesve të policisë së shtetit. Megjithatë, duhet theksuar se numërimi do të vijojë gjatë gjithë natës dhe do të vijojë deri në orët e para të mëngjesit, me qëllim për të garantuar një proces transparent. Arrin të më dëgjosh, Lili? Nuk e di nëse ka përfaqësues të subjekteve politike në atë qendër numërimi, Gisela? Në fakt, për momentin kemi vetëm Delina Ibrahimaj, ndërsa përfaqësues për momentin ende nuk ka. Kemi vetëm komisionerët, vëzhguesit, ashtu siç mund ta shikojmë, ndërsa vetëm pak minuta jemi nga fillimi i procesit. Sa po bën që ka filluar procesi? Megjithatë, për rezultatet, për ecurin, unë do jem në kontakt dhe do ju informoj. Patjetër. Megjithse sa po ka filluar, unë të falenderoj shumë për këtë informacion që përcolle Gisela. Ne sigurisht që mund ta kërkosh linjën sa herë që do të duhet dhe nëse ka diçka për të thënë nga kjo qendër numërimi në zonën e Vasil Shantos, janë 96 kuti të cilët sapo kanë nisur një ndër zonat më të populluara në Tiranë për sa i përket edhe votuesve.